Lajme të mira për Skënderbeun dhe kombëtaren e Kosovës vinë nga Leonid Abazi, mbrojtësi i Krau të Majt. Pas dëmtimit që la larg fushave për disa muaj, Abazi shumë shpejt do të jetë në fush. Jo vetëm Skënderbeu, por edhe kombëtaria e Kosovës i ka syt nga talenti 22 vjeçar, që realisht shpreh keqardhjen që nuk jep dot ndihmën e tij për këto dy ekipe në këto momente. Leonid, tashmë ekipet kombëtare kanë filluar të grumbullohen. Dinë keqardhi që në këto momente nuk jemi me kombëtaren e Kosovës? Të them të drejtë, ndihem pak se nuk i ndihmoj dot kombëtarës së Kosovës, po lëndimi pak me la ca mbrapa dhe duhet të vazhdojmë kështu. Atëherë, më që përmendë dëmtimin që ke pasur, mund të më thuash në çfarë faze je dhe kur Leonid Abazi do të jetë gati në fushën e lojës? Tash jam në fazën finale, kam filluar vrapimin, do kem edhe një kontroll në Athinë në Greqi këtyre ditëve, edhe mund të më japin dritën e shile se kur mund të bashkohem me grupin e lojtarëve. Ndërkohë që si shikoni thurinë e ekipit kombëtar të Kosovës? Po, ta them të drejtën, mirë. Që kur kam filluar në duke që janë mirë. Ta shi kam potencial edhe me shumë, po ta shofin ndeshjen e radhës ta shi. Të vinë kishë që nuk po jep kontribut në radhë të ekipit Skënderbeut? Shumë, sinqerisht me vje shumë keq, po kjo është fati, duhet të vazhdojmë ta shi. Një koment të vogël përsa i përket asaj që ka pëndot në Super League, pra janë tre ekipe që po rivalizojnë. Ekipi Skënderbeut ka edhur një falës me ekipin e Kuksin që zë shpreza këshumë? Po ta shin... Nuk kam mbaruar lufta. Janë dy pikë, nuk janë shumë, ka dhe shumë deshje. Tash i duhet të mblidhemi forca tona, jemi ekip shumë i madh. Fati mund të na ngrit aty lart ku e kemi vendin.